këto zgjedhje janë testi i Shqipërisë për integrimin e saj dhe zbatimin e reformave, kështu është shprehur i pyetur nga televizioni Klan, analisti i mirënjohur amerikan Janusz Bugajski. These are critical elections. I would say these elections are probably the most important since the collapse of communism. Këto zgjedhje kritike do thuaj janë më të rëndësishme që nga rënja e komunizmit, sepse komuniteti ndërkombëtar po i vëzhgon me shumë vëmendje. Së pari që ato të zhvillohen të drejta, të lira dhe të ndershme. Së dyti, që rezultati të pranohet nga të dy partitë më të mëdha. Së treti, pjesëmarrja në votime dhe së katërti, që qeveria e ardhshme të angazhohet në integrimin e vendit dhe të jetë serioze në zbatimin e reformave, sidomos të luftës ndaj krimit organizuar e korrupsionit. Duhen shenja të forta e të qarta që Shqipëria të ecë përpara e jo të qëndrojë në vend numëro. Polarizimi destruktiv i politikës shqiptare duhet të zgjidhet duke gjetur patjetër konsensus dhe mirëkuptim mes leadershipit, sidomos tani që po afrohen zgjedhjet. Janusz Bugajski, që drejton Qendrën për Studime Strategjike Ndërkombëtare në Washington, ka qenë i ftuar nga Instituti Shqiptar i Studimeve Kombëtare për të referuar përpara një auditori të zgjedhur mbi politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara në rajonin e Ballkanit. Ai është shprehur se pavarësia e Kosovës është opsioni i vetëm i mundshëm dhe afatgjatë dhe Serbia duhet ta pranojë këtë në mënyrë që edhe ajo të vazhdojë rrugën e saj drejt integrimit.